të gatshme këtu në Kosovë, e që do t'jetë vetëm një valut ajo e euros. Kryeministri Albin Kurti, që një vizitë sot në Prizren, është pyetur prej gazetarëve në lidhje me këtë çështje, ai ka mohuar që të jetë vënë në pikpyetje ky partneritet, e përcjellën të plot deklarimin e kryeministrit. Ministër, si të komentoni deklaratën e ndim sekretarit të shtetit amerikan James O'Brien për relacionet me Kosovën? Po ashtu dhe skuboj. Republika e Kosovës nuk ka partner, aleat dhe mik të rëndësishëm sikur se shtetet e bashkuara të Amerikës. Kështu e konsideroj dhe bashkëpunoj unë si kryeministër i Republikës së Kosovës. Banka Qendrore e Kosovës ka prezantuar një plan 10 pikësh për zbatimin e rregullores së saj. Ne jemi Republikë Demokratike, qeveria nuk i mbivendoset institucioneve të pavarura shtetërore, sikurse që është Banka Qendrore e Kosovës, dhe në mesin e këtyre 10 pika si plan pune për zbatimin e rregullores, Banka Qendrore e Kosovës nuk ka parapar asnjë mos ndëshkuese, pra pa ndëshkim, pa incidente, duam të jetësim për para. Me që dhatë, O'Brien ka deklaru që nuk është duke respektu vendimi Amerikës dhe kërkesa atyreve që relacionë... Unë ju përgjigja me krejtë që farë di. Nuk është relacionë apo jo, Amerikës?